pak më gjërësisht edhe për pritshmërit për atë se çfarë do të ndodhë në Zvicër, por edhe në Itali, atje ku do takohen liderët e gushtatës, shtatë vendeve më të industrializuara të botës, a ka më vend për përpjekje diplomatike apo gjithçka tashmë i mbetet luftës në terren me Sokol Kondin, njohës marrëdhënieve ndërkombëtare ndajm sot një bisedë, mirë se vjen, kënaqësi që rikthehesh. Sokol, ka një rrezik për Europën, ndjekur edhe kronikën që ne sapo pam, sepse kërcënimi apo rreziku për Europën është termi që presidenti Zelenski po e përmend më së shumti kohët e fundit, sidomos kur viziton kryeqytetet europiane. Europa ka nxjerrë mësime shumë gjak për mësime për rreziqet që i kanë nosen në aspektin luftarak, luftë dytë botërore, kur Hitleri u la që shkonte deri në Poloni, që më pas t'i shpallnin luftë të gjithë aliatë e bashkuar që mendonin deri në moment se nuk do ndodhte asgjë. Kështu që të mendosh sot se Putini ka qëllime të mira dhe ta lësh atë të përparoj pafundësisht, do të ishte pak naive. Kështu që ka një zhvillim të ri që nga maji Rusia ka hapur një front të ri në Ukrainë që gjë që mendoj se s'do të ndodhte pasi lufta kishte rënë një stagnacion, ishte stabilizuar në të etapën e saj të parë dhe kishte mbetur aty. Po flet për Kharkivin. Po, pra rajoni Kharkivit u sulmua dhe ka pasur një përparim forcave ruse dhe që aty sigurisht ka një qëndrim të ndryshuar të aliatëve, qoftë aliatëve europian dhe atyre perëndimor për transatlantik që është edhe bashkuar, për të oqeanit. Kështu që tani po flitet se retorika është ka ndryshuar, po thuhet që mund të përdoren armë perëndimore deri dhe ishte një vije kuqe që kishte ishte tabu, për cilën aliatët kishin frikë të flisnin. Nëse mund të përdorësh armë perëndimore qoftë për vetëmbrojtje, po ishte pak tabu. Në këtë fazë, po armët po kemi dieni po përdoren, madje në Ukrainë se pretendojnë se i kanë përdorur edhe për të goditur objektiva në territorin rus, që prapë përbën një risi. Përbën një risi në ndryshim shumë i madh në luftëbërje. Pra, ka qenë një tërheqje që mos e kaput midis aliatëve europian dhe Rusis, për sa i takon pjesës të shohim deri ku do avancojnë këta, që pastaj ne të ndërmarrim hapin tjetër. Kur ata e panë që Rusia ishte serioze në hapin një fronti tjetër dhe po avancon, thanë, nuk mund të presim që të vinë deri në dyert tona që vërtet të marrim një vendim të qëndrueshëm, siç domethënë nuk e kanë marrë për Ukrainën, për të rezistuar Ukraina edhe më shumë në luftë, por tani, Ukraina, për të parë lajmëruar që rusët avancojnë. Patjetër që nga kjo përfiton dhe Ukraina në radhë parë, se ajo është terreni direkt i fush betejë konkrete, por lufta që bëhet është pak dhe më makro se kaq, pra është një luftë gjeostrategjike me disë fuqive më të mëdha, të cilat kanë një në terrenin e betejës e zhvillojnë dhe me lojtarë të tjerë ndonjëherë, siç është rasti në fjalë. Kështu që është goxha e rëndësishme si ndryshim në këtë luftë, pra qoftë hapja një fronti të ri nga Rusia në Kharkiv dhe vendimi i aliatëve europian për të vendosur që armët e tyre mund të përdoren duke goditur dhe në terrenin rus, pra që dhe në terrenin rus, por Amerika bëri një hapas këtu kur tha qytetet në kufi. Në kufi nuk mund të shkojnë shumë në gjerë se kaq. Jo, më larg. Kjo bën një sens nëse ne lidhim me të drejtën ndërkombëtare, në të drejtën ndërkombëtare parashikohet që vetëmbrojtja ushtarake militare bëhet aty për aty, pra jo mbas një muaj, dy muaj, sa to pas qenë represalje, apo sjell agresione, aty për aty dhe me mjete të njëjta në madhësi dhe në përmasa me atë të goditjes pësuar. Që do të thotë nëse të kanë goditur me një raketë balistike, do të godasësh një raketë balistike në kundërpërgjigje. Unë godasësh me bombë bërthamore. Kjo është ideja, kështu që prandaj dhe Shtetet e Bashkuara, prandaj aliatët e tjerë francezë apo gjerman, kanë qenë të kujdesshëm që të thonë, ta saksojnë këtë që vetëmbrojtja do të bëhet në bazë të së drejtës ndërkombëtare, të rregullave ndërkombëtare, sanksionuar në kartën e San Franciscos apo KB-s. Ukraina nuk do ndahet me mur, thot Zelenski. Çfarë nuk kupton në mendimin tënd? Mendoj se është referuar qartë murit Berlinit përderisa e ka bërë në parlament Bundestag. Të deklarat. Ka dashur të rikthej frikrat e luftës ftohtë që nuk kanë qenë vetëm frikra, kanë qenë një realitet i prekshëm për jetën e shumë njerëzve në ato vite, ku Gjermania, Berlini u nda në dy pjesë dhe u desh rrëzimi i sistemit komunist në të gjithë lindjen për të ardhur si efekt domino dhe më poshtë. Pra që Gjermania, Berlini të rritë bashkohej me pjesën tjetër të Gjermanisë. Pra. E ka mendon mbështetjen e të gjitha aliatëve, pra Shteteve të Bashkuara, po, madje presidenti Biden edhe gjatë takimit në Francë fundjavën e shkuar i kërkojnë ndjesë për vonesën e paketës së ndihmave fillimisht në Kongres dhe vonesën që po i bëhet tani në armatime. Por e ka dhe mbështetjen e Gjermanisë edhe të Francës edhe të liderëve të tjerë europian se e shfrytëzuan shumë në këtë zgjedhje për Parlamentin Europian çështjen në Ukrainë. Më për fat keq unë mendoj se ka një klub të pa deklaruar kristianësh, shtetësh kristiane në Europën Qendrore që alarmohen apo i vënë gjëra lëvizje vetëm kur
problemet të prekim direkt ata dhe apo janë në dyert të shtëpisë së tyre. Kështu që Ukraina mund të shihe pak më larg se Berlini për të qenë të shqetësuar kaq shumë Bashkimi Evropian. Megjithatë, tash jemi më tek veprimet, jemi më tek fjalët. Ka një veprim që unë e përmendë disa herë që është ai përdorim të armëve perëndimore, ëh, dhe ka një lëvizje, pra nuk është më thjesht në çështjen në aspektin e fjalëve të deklaratave, pra nuk jemi në kuadër deklarativ më. Ka më vend Stockholm për përpjekje për bisedime diplomatike, nëse ndalemi pak edhe tek përpjekjet apo ajo se çfarë pritet. Nesër dhe për 3 ditë me radhë, liderët e 7 vendeve më të industrializuara të botës mblidhen në jug të Italisë në samitin e G7-s. Ndoshta një pjesë e tyre vitin e ardhshëm nuk do të jenë më, meqense kemi zgjedhje përpara në Britani, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk e dihet se çfarë ndodh më tej. Ka po ashtu edhe një samit paqe që organizohet në Zvicër, është diskutuar shumë ditët e fundit, janë mbi 90 shtete që kanë konfirmuar pjesëmarrjen, më pas numri i tyre është kurrur. Çfarë pret ti, nisur edhe nga situata në teren? Unë pres një show mediatik, në fakt, sepse nuk e kuptoj si mund flitet për paqe apo për rindërtim, një vend që është në kulmin e luftës dhe që nuk dihet se lufta deri ku do të shkojë. Në çfarë pike do të shkojë dhe jo më të flasim për paqe. E shoh të vështirë zgjidhjen diplomatike për sa kohë Zelenski është i çimentuar në pozicionin e tij që paqja do arrihet vetëm në kushtet e Ukrainës, edhe nëse kjo është një kartë që përdoret për të, si thua, që shkosh në tryezën e tavolinës me pritshmëri maksimale për pa, ka gjasa që shkohet në tryezën e bisedimeve. Pikërisht, sepse janë dy palë. Pra, njëra palë thotë që ne paqja arrihet vetëm me kushtet tona. Pra, lef kjo është maksima, maksimalja që sigurisht mjeshtet e negocimeve përdorin për të të rrequr më pas në pika pak më të këqija se këto, që janë prapë shumë të mira. Po puna është më pala tjetër, çfarë si e shekë situatë, sepse Rusia ndërkohë po bën teste bërthamore me fqinjët apo po çon anijet në Kuba, si duke rikthyer atë frikën e krizave të famshme të raketave të Kubës që desh çojnë në shuarin e globit, po për fat mirë nuk ndodhi për çështje sekondash apo minutash, le të themi, u gjet zgjidhja. Kështu që nuk e shoh të vështirë diplomatikisht në këtë moment që flasim zgjidhjen. Kush mund të luajë rol vendimtar? Sepse për shembull në Zvicër Biden nuk shkon dhe Zelenski ka kërkuar me ngulm që unë do doja të pranishëm presidentin amerikan dhe presidentin kinez, por për Kinën nuk ka patur një ftesë. Biden pse nuk shkon? Se nuk besoj është çështje sigurie. Biden ka qenë mbështetës i hapur i Ukrainës, madje kërkoi dhe ndjesë para disa ditësh për vonesën në një furnizim me armë, kështu që nuk e di të drejtën arsye vërtet kush është apo që ta analizoj në spektrin e prapaskemave politike pas kuintave. Kina? Mbase është po Kina s'e ka konfirmuar apo jo, thotë. Jo, nuk e ka konfirmuar, nuk do të jetë se nuk ka patur një ftesë, por po organizon vet një samit paqe ja. Për Ukrainën dhe Kina. Për Rusinë, po da, kështu tash kalojmë në një hipokrizi, pra dy palë që nuk duan të flasin me njëra tjetrën, që po luftojnë, po vrasin për ditë njerëz, që po avancojnë në terren, që po përdorin dhe armët dhe më të forta edhe nga ana perëndimit dhe këtë flitet për diplomacinë këtë moment. Duhet të hapej qielli papritur që të ndodhë mendoj. Por cila do të ishte zgjidhja? Pra, edhe parat një ditë do të mbarojnë, edhe armatimet një ditë do të mbarojnë. Cila do të ishte zgjidhja pastaj? Për fat keq ne dim shtetet e mëdha kanë arka aq të mëdha sa është pak e vështirë që të thajnë kaq shpejt. Ne dim rastin e Shtetit Bashkuar në Vietnam që persistuan në një luftë që ishte një humbje ekonomike e llatarshme derisa u rikthyen hapat e tyre për të tërhequr nga Vietnami. Rusia ka bërë të njëjtën gjë në Afganistan ku ka me insistencë sepse është tërhequr më pas ka humbur e ka çuar dëm jetë njerëzish, para dhe armatime plot. Pra është herët të mendojmë se për 2 apo 3 vjet Putini mund të rrihiqe, aq më tepër që qëndrimet apo veprimet në sakt të tij duken agresive për të shkuar më tej dhe jo për të ushtej për të tërhiqur. Po nëse Putin thotë që unë do të kënaqem ato që kam marrë deri tani? Këto mund të ishte fitore mjaftueshme për Rusin. Po të nisëshim nga precedentet me ato që ka bërë me mini pushtimet që ka bërë në Gjeorgji apo në zona të tjera dhe me Krimeën që mendua fillimisht se ishte me aq një show apo një shfaqje graduale e rikthimit madhështisë së perëndërisë ruse. Tashni duken më serioze gjërat. Pra nuk të duket më thjesht sikur është një kafsho dhe mbathja. Duket një strategji më agresive, më pushtuese për ta nënvlerësuar, do mendoj. Dakor. Është shqetësuese nga kjo anë. Do donte Putin të kishte një ftesë për të marrë pjesë në këtë samit të paqes në Zvicër në mendimin tënd? Ne kemi qenë këtu për të diskutuar intervistën e famshme që pati shumë debat, që ishte serioze, apo ishte qesharake, sa që konsideroi dhe palaçi në Shtetet e Bashkuara gazetarin në fjalë. Putini aty thoshte që është gati në çdo moment, por dhe ai ka gjithmonë një por,
sigurisht me kushtet e tij, që duhet ikin nazistët nga Ukraina, pra kanë atë versionin komplet të tyre që në perëndim na se dëgjojmë njëherë fitet që për Ukrainë kanë nazist. Në kohë për rusët thonë nga ta është janë një nazizm që ishë instaluar në qeveri dhe pa u larguar ata, në duhet mbrojmë minoritetin e rusë, kudo që ndodhët në Ukrainë. Pra, retorika mund të ndryshoj shumë nga në gjëndja në teren apo nga veprimet luftarake. Nga këto veprime që në shohim, mund temi që të paktën njësur edhe nga dëshmit e vetë ushtarakve të cilët për momentin përveç lodhjes po vuajnë edhe mungesën e armatimeve. Mund të flasim sot për një luftë që mund të zjasë edhe për muaj apo vitet e tjera, ndoshta edhe dekada, thot një pjesë për i tyre. Po, gjasët në përmendimin të janë, ja, këshu janë. Gjasët duken sikur lufta do të zgjatë. Me thënë se asnjëra nga palët nuk të rishet dhe të ulet në tryezën e dialogut pa kushte? Dhe shumë vështirë në këtë moment, për çfarë do ishte një pikë bashkimi, do, për shumë ju përmendë një interlokutor si Kina. Po edhe Kina nuk e shoh aq të njëanshme sepse është anon më tepër nga pjesa e Putinit. Pra do duhej një që të ishte një ndërmjetës, një vend ndërmjetës Turqia, Putini, Erdogan, Vatikani, është përmendur Erdogani, pra do duheshin që të bëshin veprime konkrete nga këto shtete për të shpresuar mbase që të dikush të lëshoj pe, të ulin një armë, të ulin një armë si fillim. Pastaj të ulë të zbusin retorikën, po në momentin që po bëhen prova bërthamore dhe që Europa po lejon të përdorë armë perëndimore për goditur Rusin, nuk shoh vend për diplomaci që mund ta zgjidhë situatën. E qartë. Pra shpresojmë në të ardhmen, nëse ndryshon konteksti në terren. Dakor, do flisim për luftën në Ukrainë në fakt, por megjithatë meqense është një lajm dhe titull kryesor në CNN që sipas një hetimi të Kombeve të Bashkuara rezulton se edhe Izraeli dhe Hamasi kanë kryer krime lufte. Një koment ke? Pra Kombet të Bashkuara mbështesin deklaratën e Shteteve të Bashkuara. Sigurisht Kombet të Bashkuara. Një hetimi i Kombeve të Bashkuara thotë që edhe Izraeli dhe Hamasi kanë kryer krime lufte. Kombet e Bashkuara kanë gjykatat dhe prokuroritë e tyre që për të posaçme që përdorin raste të tilla, por duhet kemi parasysh se shtetet e Izraelit, por edhe si vetë shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë bërë disa rezerva kur kanë marrë pjesë në traktate ndërkombëtare për t'u atashuar gjykatave të tilla që funksionojnë pranë Kombeve të Bashkuara, që do të thotë, ata mund t'i pranojnë nga ana deklarative që thon po, është e vërtetë ne mbështesim këtë deklaratë, por është një deklaratë që ka vetëm vlerë morale dhe që sigurisht ka një impakt, është po shohim që retorika amerikane është gjithmonë dhe më agresive dhe drejt Netanyahu, por prapë nuk janë pra deklarata apo vendime detyruese, që janë bërë krime nga të dyja palët nga njerëzimit. Çfarë do ndodhi? Do i dëgjoj dikush, do i hetoj dikush, do i çoj deri në fund, do ketë përgjegjës para drejtësisë. Kjo është vështirë ta thuash në aspektin ndërkombëtar. Kjo mund të funksionojë në kuadrin e gjykatave të brendshme të shteteve. Po në kuadrin e OKB-s që ka gjykata posaçme ndërkombëtare, duhet që shtetet si Izraeli në fjalë apo Palestina të jenë dhe pjesë që ta kenë njohur në radhë parë të gjykatë dhe të njohin dhe vendimet e saj. Pastaj të mund të shkojnë njerëz që të jetojnë dhe të gjykojnë, se përndryshe këto shenjë të pengojnë që të jetosh dhe të dënosh dhe mbeten deklarata vetëm me vlerë morale. E kuptoj, do shohim se çfarë do të ndodhë. Zoti Kondi, faleminderit shumë për bonin, ishte kënaqësi. Faleminderit ju së gjithë.